Mediat botërore në mbrojtje të televizionit Ora, kërcënimi për mbylljen e televizionit nuk është kërcënim për biznesin, por për fjalën e lirë, edhe qytetarët kundër. Kontrolli i lartë i shtetit letër kreu të bashkisë për të mos e prishur godinën e teatrit kombëtar, qëndresa Vijon, policia gjobit kryetaren e LSI-s dhe jeq lejen e drejtimit. Piramida, një tjetër premtimi pambajtur i Erion Veliajt, kishte deklaruar se do ta kthente në qendër multifunksionale, por tashmë është kthyer në Gërmand. Italia vendos të hap kufit me të gjitha vendet nga dhe për në Itali, çdo udhëtim do të nis pasi të jetë bërë marrëveshja me shtetin pritës. Përshëndetje, mirë se vini në edicionin informativ të orës 16 në Radio Televizionin Ora. Lajmi për mbylljen e sinjalit të transmetimit të televizionit Ora ka gjetur jehon edhe në mediat prestigjioze ndërkombëtare. Theksi vjet tek fakti se nuk po mbyllet një biznes, por po cënohet liria e fjalës duke përdorur situatën e pandemisë në vend. Vendimi i Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor për mbylljen e sinjalit të transmetimit të radio-televizionit Ora ka gjetur jehon edhe në mediat ndërkombëtare. Prestigjioze si New York Times, Associated Press, Daily Telegraph, ABC News e të tjerë kanë pasqyruar shqetësimin për këtë vendim të paprecedent. Theksi vjet tek fakti se nuk po mbyllet një biznes, por po cënohet liria e fjalës duke përdorur situatën e pandemisë në vend. Ndërsa zëri i Amerikës ka bërë një pasqyrë të gjithë situatës duke u fokusuar tek vendimi kundër përgjigjja e televizionit Ora me denoncimin ndaj SHS-s dhe reagimet e shumta që shkaktoi në komunitetin vendas të gazetarëve, shoqatat e medjave si edhe politika. Masat ndaj televizionit Ora News pasojnë kritikat në rritje ndaj qasjes së qeverisë me mediat në vend. Pak muaj më parë, shumica u vu në konflikt të hapur me komunitetin mediatik pas propozimit të ashtu quajturit ligj të antishpifjes. Pavarësisht se i rezistoi fillimisht kritikave të shumta dhe ndërkombëtare, ajo u detyrua të tërhiqet, shkruhet në artikullin e VOA-s. Ndërkohë, lajmi për mbylljen e televizionit Ora është përhapur thuajse në të gjithë botën, në Shtetet e Bashkuara të Amerikës, Kanada, Australi, Kini, Japoni, në pjesën më të madhe të Europës dhe në të gjithë vendet e rajonit. Ndërkohë do të vazhdojmë të flasim pikërisht për këtë çështje. Dhjetra organizata përfaqësues të medjave, gazetar, politikan, intelektual dhe mira persona kanë shprehur solidaritetin me televizionin Ora që në momentin e bërjes publik të vendimit të Inspektoriatit Shtetëror Shëndetësor për mbylljen e aktivitetit, duke e konsideruar një skandal dhe dhunim të demokracisë dhe fjalës së lirë, akt ekspertiza është konsideruar në një zë si e papranueshme. Sigurisht, mesazhet që ende vazhdojnë të mbërrinë në redaksi na inkurajojnë të mos dorëzohemi dhe të vazhdojmë rrugëtimin për fjalën e lirë dhe për të qenë sa më pranë të vërtetës. Fjalët tuaja na bëjnë të besojmë se ne shqiptarët e duam lirinë, e duam demokracinë, e duam vendin ton, e nuk lejojmë askënd të dhunojë të drejtën ton për të folur dhe për të informuar. Mesazhet tuaja na dhanë edhe më shumë guxim për të përballur me ata që duan vetëm kronika të gatshme dhe që duan të fshehin situatën ashtu siç është. Ndaj stafi i Radio Televizionit Ora ju falenderon dhe ju siguron që transmetimi ynë do të vazhdoj. Tashmë do të nisë apelimi i akt ekspertizës si edhe do të dërgohet padi penale ndaj ekspertëve të SHS dhe kreu të këtij institucioni Vjolca Braho. Pas kërkesës së artistëve, por edhe dy padive të presidentit Meta në gjykatën kushtetuese, kontrolli i lartë i shtetit i kërkon kryebashkiakut të Tiranës Erion Veliaj pezullimin e veprimeve për shëmbjen e teatrit kombëtar. Madje KLSH-ja thotë se në rast se ky vendim, të cilin e konsideron të pabazuar në ligj do të zbatohet, atëherë do sjellë një dëm të konsiderueshëm financiar. Ky reagim i KLSH-s u përshëndet edhe nga aktorët. Këshilli i lartë i shtetit i ka rekomanduar kryetarit të Bashkisë së Tiranës të pezullojë procedurat e shembjes së godinës së teatrit, derisa gjykata kushtetuese të marrë një vendim në lidhje me këtë çështje. Sipas KLSH-s, një vendim i tillë nuk është i bazuar në ligj dhe mund të sjellë dëme të konsiderueshme financiare dhe sociale. Vendimi i KLSH-s është pritur me entuziazëm nga Aleanca për mbrojtjen e teatrit, të cilët e shohin këtë si një dritë jeshile për kauzën e tyre. Unë mendoj që Këshilli Bashkiak e ka marrë vendimin. Dhe jo më kot, zoti Leskaj ose KLSH-ja sot është shprehur që të pezullohet. Por nuk e di se sa
kryetari bashkisë në bashkëpunim me Këshillin Bashkiak do arsyetoj. Pas miratimit në Këshillin Bashkiak të akt ekspertizës për godinën e teatrit, numri i qytetarëve dhe i mbështetësve të çështjes së teatrit ka qenë i konsiderueshëm. Mbrëmjen e së premtes në ruajtje të kësaj godine, por edhe në mbështetje të Aleancës për mbrojtjen e teatrit, ka qenë kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim Monika Kryemadhi, nënkryetari i kësaj partie dhe përfaqësues të tjerë të saj. Punojësit e bashkisë kanë qenë gjithë në një gatishmëri të plotë. Ne kemi parë sepse normalisht lëviznim rreth sheshit, hyrje dhe daljet në godinën e bashkisë së Tiranës, të cilët ishin kryesisht në ato çfarë njohim dhe ne apo njerëzit punonjës të ndërmarrjeve të bashkisë, të cilët kanë qenë në një gatishmëri dhe rreth orës 4:30-5 të mëngjesit që e kuptuan që asnjëri nga ne nuk do të lëvizte nga sheshi, ata pastaj u larguan. Mbështetja e opozitës jashtë parlamentare do të vazhdojë edhe në ditët në vijim, ku çdo ditë do të përcaktohen përfaqësues për të treguar mbështetjen e tyre për këtë çështje. Pas kërkesës së artistëve, por edhe dy padivet presidentit Meta në gjykatën kushtetuese, kontrolli i lartë i shtetit i kërkon kryebashkiakut të Tiranës Erion Velia i pezullimin e veprimeve për shëmbjen e teatrit kombëtar. Madje KLSH-ja thotë se në rast se ky vendim, të cilin e konsideron të pabazuar në ligj do të zbatohet, atëherë do të sjellë një dëm të konsiderueshëm financiar. Ky reagim është përshëndetur edhe nga aktorët. Lulzim Bashës, policia e kryeqytetit ka ndëshkuar me gjomë dhe heqje të lejes së drejtimit të mjetit edhe kryetaren e LSI-s Monika Kryemadhi, si dhe 46 persona të tjerë ish deputet të Partisë Demokratike dhe LSI-s, të cilët qëndruan një natë më parë në godinën e teatrit kombëtar. Në njoftimin zyrtar të policisë thuhet se masa ndëshkimore janë vendosur në zbatim të masave kufizuese të përcaktuar në aktin normativ të qeverisë gjatë kontrolleve të zhvilluara mbrëmjen e së premtes në harkun kohor nga ora 20 deri në 24, ku një grup qytetarësh në kundërshtim me rregullat janë grumbulluar pranë teatrit kombëtar. Një natë më parë procedua për të dytën herë kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha, si dhe 40 persona të tjerë pasi u konstatuan nga policia se kishin shkelur fashën e orarit përcaktuar për ndalimin e qarkullimit dhe të grumbullimeve, ndërkohë që përfaqësuesit të dyja forcave politike kanë deklaruar se do të vijojnë të qëndrojnë në ambientet e teatrit për penguar shëmbjen e tij. Nga ana tjetër, policia apelon për të gjithë qytetarët, sidomos ata në zonat e kuqe, që të respektojnë oraret e lëvizjes dhe distancimin social. Lulzim Basha është ndalur në një takim me fermerët në zonën e Myzeqes, ku i ka dëgjuar ata për problemet me cilat po përballen. Fermerët i kanë thënë se janë në prag të falimentit, ndërsa qeveria nga ana tjetër nuk ju jep asnjë ndihmë financiare. Kryetari i Partisë Demokratike Lulzim Basha u takua në Divjak dhe Karbunar me fermerët e zonës, të cilët para tij u shprehën të revoltuar, ndërsa thonë se janë braktisur nga ana e qeverisë. Sipas tyre, asnjë prej fermerëve nuk ka marrë asnjë qindark subvencione, ndërsa çmimi i naftës, i faturave të tjera të larta dhe konkurrenca e pandershme po i çon drejt falimentimit. Asnjë lloj subvencionimi, asnjë lloj gjë, po më shtore 100 lekë për kile. Populli do buk, do të haj. Jemi të marrur, po më humet e artë një fëmis. Jemi drejt faliment, se shpenzimet na rritur në maksimum. 35 milioni kam shpenzime, që unë nuk i marrë do të me. Jo unë po të gjithë bujqit. Mesatarish 7 milion për hektar ke shpenzime. Po, duke fillor ashtu quajtur arizi, karburanti. Si shenzorën statistikat, vendit tret në botë, çmimet më të larta. Fermerët i parashtruan Bashës 5 kërkesa, me të cilat ai ra dakord, ndërsa thotë se pandemia i ka vënë ata në vështirësi. Ne kemi kërkuar, si sindikat, direkt subvencionimit të fermeri, jo indirekt. Sigurisht. Qeveria, kur i merr vendimet për bujqësinë, do ta marrë me grupin e interesit. Pa diskutim. Edhe qeveria t'i bëj publike emrat e fermerëve që marrin subvencionime. Ku janë? Çfarë është kjo sera 2.8 metra lart? Që unë nuk arrit fitoj për shembull të SBR apo të i parti që flasin këta, tani unë do punoj tokën apo do bëj dokumenta për të i parti. Lulzim Basha thotë se zgjidhja e kësaj gjendje të rëndë është ndryshimi i qeverisë. Sipas tij, duhet një kryeministër që vendos njeriu përpara oligarkut. Do të keni një qeveri që vendos njeriu para oligarkut, që vendos 500.000 fermerë shqiptar para 5 oligarkëve. Ka që thjesht. Unë mbare mirupafshim, çfarë familjeve.
Mirë, kemi mbritur në hapësirën e intervistës, do të diskutojmë dhe do të risjellim edhe njërë në vëmendje atë vendim absurd të bërë nga ISHSH-ja, nga Inspektoriati Shtetëror Shëndetësor për mbylljen e sinjalit të transmetimit të radio-televizionit Ora. Do të diskutojmë në një lidhje me Skype me zotin Koloreto Cukali, drejtues i Këshillit Shqiptar të Medias, njëkohësisht edhe një zë aktiv në mbrojtje të gazetarëve gjithmonë. Zoti Cukali, ju përshëndes. Faleminderit që u bashkuat në këtë hapësirë të intervistës. Ju përshëndes, më vjen keq që takohemi gjithmonë për të folur për halle. E vërtet është, e vërtet. Si e pritët, si e konsideroni këtë vendim? Unë e cilësova absurd me thënë të drejtën, sepse duket sikur zgjohesh nga një ëndër e keqe dhe she dhe përballesh me vendime të tilla ekstreme. Unë mendoj, ne në një deklaratë që kemi bërë dje, kur është marrë vesh dinamika ngjarjes, ne kemi konsideruar si një sulm në fakt ndaj lirisë së medias. Dhe i tillër sepse vjen nga një organizëm, nga një institucion shtetëror, dhe agresiviteti i kësaj mase administrative është, do thosha unë, i paprecedent. Unë nuk kam parë ndonjëherë që të vi një institut shëndeti dhe të mbyll një televizion të tërë. Nuk e di a ndodh në Europë, kjo nuk besoj se ndodh në Europë. Do është thjesht një gjë që të shtang për guximin që kanë disa njerëz ta ndërmarrin këtë vendim. Dhe unë mendoj, dhe prandaj dhe kemi reaguar shumë fort me një deklaratë, sepse unë mendoj që shumë e rëndësishme t'i tregohet qeverisë që kjo nuk mund të pranohet nga komuniteti i gazetarëve dhe i mediave. Sepse ky sulm ndaj një medie është një precedent i rrezikshëm sepse kthehet në standard. Unë madje besoj që edhe gjobat e vëna pak më përpara ndaj televizionit tuaj. Kanë qenë, unë do gjykoja në mas, pra unë jam për ligj, pra nëse shkelur ligji, unë jam edhe për vënje gjobash. Pra, ne jemi një shoqëri dhe shtet që duhet të funksionojë me ligje, por gjobat ishin shumë të shproporcionuara. Në kohën kur qeveria ka falur gjobat gjithë gjobat e njerëzve që kishin shkelur liridaljen, të vësh gjoba me mas të atill, në një kohë vështirësish ekonomike për gazetat, mos gaboj ishte 1 milion lekë të reja, apo jo? 1 milion lekë të reja, 2 gjoba. Që është, mund të jetë dhe rroga 20 gazetarëve. Pra, edhe proporcioni i gjobës është i çuditshëm. Pra vetë fakti që vjet një gjobë aq e lartë është jo normale. Por dhe sikur, domethënë, vazhdimi i masave administrative deri në mbylljet e televizionit është më shumë se absurd. Fjala absurde, unë nuk besoj se shpjegon këtë situatë. Unë nuk dua të mendoj që në këtë vend dhe në atë qeveri ka njerëz të cilët i japin vetes liri të kësaj natyre. Pra, thjesht nuk dua ta besoj. Dhe ne si shoqëri nuk duhet ta pranojmë që një inspektor apo dhe një drejtor i një instituti të japi vetes liri të mbylli gojën medias, sepse ti nuk mund t'i mbyllësh medias gojën me mas administrative. Pra nëse një televizion ço thua që nëse del dikush në një televizion tjetër, po themi dhe shkel diçka, duhet mbyllësh gjithë televizionin. Pra nëse në një emision ka një shkelje, se aty nuk bëhet fjalë për kur flasim për një media, është një kontribut i shumë fisht. Aty ka raportime, aty ka lajme, aty ka emisione të tjera. Ai ka një audiencë dhe një publik që zgjedh një media të caktuar për t'u informuar. Pra nuk është se bllokohet thjesht një media, por bllokohet publiku, audienca e një medie për të marrë informacionin e vet. Pra është një hap shumë i rënd të mbyllësh një media. Pra, edhe vetë procedurat që janë ndjekur. Kam dëgjuar raste të tjera. Po. Edhe vetë procedurat që janë ndjekur, qoftë në fillim me vendosjen e gjobës dhe pastaj me kërkesën nga ana tjetër për mbylljen e sinjalit të transmetimit, duket sikur janë bërë në mënyrë të njanshme. Pra nuk është respektuar, nuk janë bërë në respekt të parandalimit të përhapjes së COVID-19, sepse cila do të ishte rrezikshmëria në këtë rast. Unë besoj që, pra duke parë gjithë panoramën, unë mendoj që qëllimi është, unë nuk di çfarë emri tjetër përveç se sulm ndaj medias. Sepse ndërkohë që masat relaksohen, ndërkohë që ne shohim përdit në rrugë njerëz që nuk i ruajnë më si më përpara edhe masat e mbrojtjes, nuk po them që është bërë mirë që është shkelur ligji në një studio apo në 2 studio aty te ju, pra nuk dua të them këtë. Por po them në një kohë ku masat janë relaksuar, ku njerëzit janë shumë të relaksuar, edhe qasja e qeverisë ndaj këtyre shkeljeve duhet ishte më relaksuar. Dhe nuk mund shkohet menjëherë në masa drastike, në gjoba aq të larta,
të cilat dhe mund të bllokonin punën e një media. Pra do thotë që nëse ti vë 2 gjoba nga 1 milion të reja, ti mundesh që të kesh lënë atë muaj pa rroga gjithë gazetarët. Pra dhe kjo është shumë e rëndë. Po, dhe duhet thënë që nuk është bërë asnjë inspektim në këtë rast, ato janë fotografi të nxjerra nga video dhe konkretisht hapësirat në studiot e radio-televizionit Ora janë në respekt të rregullave të distancimit social, edhe qoftë edhe në praninë mes të ftuarve që ruhet një distancë rreth 2 metra. Kjo shton atë që po thoja, pra që e gjitha kjo duket më tepër si një sulm për të goditur për një arsye të caktuar. Unë jam i prirur të mendoj që duke qenë se televizioni juaj është një televizion kritik me qeverinë, unë jam i prirur të besoj që kjo është arsyeja. Dhe nuk është një rast i izoluar, ne po kemi në vijim raste agresioni të qeverisë ndaj medias. Për fat të keq, situata e Covidit duket sikur ka dhënë krah qeverisë për qenë aq më shumë mos përfillse ndaj të drejtave themelore të njeriut, ku hyn e drejta jo vetëm e juaja për të folur, për të shprehur, por edhe drejta jonë si publik për të informuar, pra shkeljen 2 të drejta. Ti nuk mund të më heqësh mua një ekran apo dhe një media tjetër e shkruar qoftë apo elektronike, ku unë kam vendosur si qytetar të informohem, pra më ke dëmtuar dhe mua, jo vetëm ata që punojnë atje. Dhe unë mendoj që kjo është pjesë e një panorame më të gjerë ku ne shohim vazhdimisht sulme të qeverisë, dhe unë besoj që ka ndodhur ajo gjë që nuk është dashur të ndodhte, që reduktimi i lirive njerëzore për shkak të pandemisë dhe vënia e shtetit në një situatë, po themi, emergjence, ka bërë që në mendjen e qeverisë neve kemi më pak të drejta. Dhe ndoshta në frymën se si qeveria po sillet, duket sikur ka zënë rrënjë besimi që mund të bëhet ç'të duash. Meqense jemi situatë pandemie deri në 20 e sa qershor, duket sikur është ç'të duash. Dhe kjo është një gjë shumë e rrezikshme, domethënë, heqja e lirive dhe drejtave të njeriut e justifikuar me pandeminë, po intensifikohet tani që nga ana tjetër na thuhet sikur situata po qetësohet. Kjo është shumë shqetësuese, prandaj edhe Këshilli Shqiptar i Medias ka reaguar menjëherë edhe me një ton shumë të fortë ndaj asaj që ka ndodhur. Çfarë shënon një precedent i tillë, sepse nuk është era e parë që tentohen të tilla atakime ndaj televizioneve të bëra edhe më herët. Kanë qenë vazhdimisht shënjestër i sulmeve të qeverisë. Më shqetëson e para edhe fakti që e një veprimi e një mase administrative selektive. Sepse çfarë do propozonte ky instituti në fjalë? Meqense në Parlamentin e Shqipërisë ata zotrinat i shkojnë 140 veta se janë dhe shkojnë dhe rrinë pa masa mbrojtëse dhe rrinë ngjitur me njëri tjetrin, do propozojnë mbylljen e parlamentit. Jam shumë kurioz të di çfarë kapaciteti mbi njerëzor ka ky institucion për të kërkuar mbylljen institucioneve që nuk janë thjesht biznese. Parlamenti shqiptar nuk është një biznes, për shembull. Ata nuk mund ta kërkojnë mbylljen e parlamentit. Një televizion nuk është thjesht një biznes, është një medium, është diçka më tepër. Kështu që unë besoj shumë që është momenti që të gjithë bashk, dhe unë kam parë që keni marrë mbështetje edhe nga media tjera dhe jam ndier mirë. Është momenti që gjithë media, qofshin ato që janë pranë qeverisë ose që janë më miqësore me qeverinë, duhet të bëhen grup për të mbrojtur njëra tjetrën, sepse ikën kjo qeveri, vjen tjetra, por ulja standardeve të lirive nuk ndryshon me ndryshimin e qeverive. Pra nëse ne ulim atë standardin, atë stekën e standardit të lirisë së shprehjes dhe të informimit, nuk mund të presim nga qeveria tjetër mos e përdor këtë dhe ta ngrej stekën më lart. Pra ideja është që kjo steka do vi duke ulur gjithnjë më shumë. Dhe si ulet steka me këto sulmet një pasnjëshme. Njëherë goditet një media, pastaj një tjetër, pastaj çohen, ka filluar kjo situatë, ka filluar që në kohën e tërmetit. Qeveria në vend që të merre me rindërtimin e vendit, rrinte kontrollonte kush po shkruan çfarë që t'i çojmë policinë në kushtet e gjendjes së emergjencës. Janë dërguar dhe polici në për redaksira të mediave sepse kishin publikuar apo kishin ngritur një pyetje. Dhe ky standard i uljes, ajo që po përjetojmë në këtë periudhë të Covidit, është në fakt vazhdim i një ulje të standardit të lirisë prej kohësh
edhe prej tërmetit, po edhe para tërmetit. Kështu që unë mendoj që duhet jemi shumë shqetësuar dhe unë besoj që gjitha media, siç po thoja, dhe pavarësisht ku janë të orientuara nga pikpamja ideologjike, unë besoj që gjitha duhet jenë shqetësuara kur një qeveri ka qasje se të tilla, sepse kjo i lihet trashëgim qeverisë pasardhëse. Pra, ulja standardeve lihet trashëgim. Dhe sot jemi me standarde shumë të ulta se ç'kemi qenë të lirisë të folurit, se ç'kemi qenë para 10 vjetësh, dhe shumë të ulta se ç'kemi qenë para 20 vjetësh. Si ka ardhur kjo? Rezultati çfarë analize e keni bërë ju? Tash unë këtu mund t'jap një përshtypje time personale. Nuk di nëse ka analiza të mirëfillta dhe të thella të situatës. Unë besoj që problemi madhor që ka ndodhur në gjithë këto vite është që për shkak edhe të ndryshimit teknologjik, por dhe për arsye ekonomike, kemi arritur në pikën ku mediat nuk financohen më nga publiku, për çështje edhe e modelit biznesit. Duke mos u financuar më nga publiku, mediat janë varura ose nga disa oligarkë që do sponsorizojnë në reklama, ose nga qeveria që do hedhë ca kocka, ca përfitime, ca tender anësore etj. Pra, mediat janë të varura nga burime, jo nga burime financiare që vijnë nga publiku. Sepse media i shërben atij që, si më thënë, që e mban gjallë. Dikur ishte publiku që financonte, publiku që blinte gazetën. Ndërkohë që kemi arritur në situatë tjetër dhe për fat të keq është problem edhe i modelit biznesit dhe pavarësia ekonomike e mediave bën që të jenë shumë vulnerabël ndaj qeverisë. Dhe bën që vetë qeveria ose edhe njerëz me pushtet, jo me mos me pushtet politik, por edhe pushtet ekonomik. Bën që edhe shumë agresiv. Juve vetë mund të keni përjetuar jo vetëm agresion nga ana e qeverisë për të mbyllur gojën, por edhe agresion nga ana e një biznesmeni shumë pasur apo një politikani shumë pasur. Sepse është dhe forca paras që ushtron presion ndaj gazetarëve direkt apo ndaj kryeredaktorëve apo administratorëve të medias. Dhe kjo gjë që ka ndodhur me juve këtu është pikërisht kjo gjë, vënia e gjobave, çfarë është në fund, një presion edhe ekonomik ndaj medias, për të detyruar që të mbylli gojën dhe të mos raportojë atë gjë që të raportojë. Pra ky ulje standardit për të kthyer te pyetja juaj ka ardhur duke degraduar për shkak se modeli i biznesit për fat të keq është reduktuar në këtë formë. Mediat për fat të keq, po jo vetëm këtu, po kjo është një fenomen edhe ballkanik, po edhe më gjerë, edhe botëror. Mediat vuajnë për financime. Dhe prandaj ne shohim për fatin e keq të mediave të mëdha, ne shohim që artikuj PR-it të kryetarit bashkisë për shembull në gazetat më të mëdha të Europës. Po. Edhe mediat e mëdha të Europës pas ka nevojë për ato çika lekësh që marrin në këto lloj formash që marrin këto. Kështu që është një fenomen i rëndë dhe do duhet ndoshta edhe pak kohë që mediat të gjejnë veten financiarisht. Po unë mendoj që mediat, administratorët, gazetarët dhe publiku duhet ta kuptojnë që ka ardhur koha që publiku duhet investojë te media vet. Pra gjithë bashkë duhet kuptojmë që nëse publiku nuk e financon median, të paguajë për shërbimin, të paguajë gazetën apo abonimin online, apo edhe abonimin po themi televiziv, të paguajë atë media tek e cila publiku ka besim dhe dëshiron të marrë informacionin. Pra që informacioni dhe media të jetë e përgjegjshme ndaj atij që e paguan që duhet jetë publiku. Ndoshta zgjata pak shumë po. Jo, ishit brenda thelbit çështjes. Po pyetje që shumë e gjerë, si kemi mbërritur deri këtu dhe cili është problemi madhor i mediave shqiptare që unë mendoj që është modeli i biznesit. E vërtet. Dua t'ju pyes gjithashtu edhe për sa i përket disa njësër veprimesh të kontestueshme dhe a lidhet ky akt i fundit për mbylljen e radio-televizionit Ora me to dhe përmend këtu ligjin e shumë debatuar, paketën anti-shpifje cilësuar ndryshe. Më duhet ta riformuloj këtë që thatë. Unë besoj që unë vazhdoj të ngulkëm që nuk është një paketë anti-shpifje, është thjesht amendimi i ligjit të AMA-s, nuk është as ligj shpifje, as paketë anti-shpifje, s'ka lidhje me asnjërin nga ato. Thjesht AMA, që është një institucion i ngjashëm me këtë institucionin që ka vënë atë gjobën juve, këtë institutit, pra që është i varur nga qeveria, pra jepet mundësia, jepet dorë AMA-s me anë të atij ligji që të bëjë këtë gjë që po ndodh me juve. Të vërgjoba kur ja dom ideja njerëzve në pushtet.
Kjo ishte gjithë gjëja. Arsyeja, a ka lidhje kjo, thoni ju, me atë ligjin? Unë besoj që është fryma e tillë. Unë besoj që fryma e kësaj qeverisje, po flasim për këtë qeverisje sepse jetojmë në këtë moment dhe të qeverisur nga këta njerëz. Po. Pra, pa i hyrë se çka ndodhi para 10 vjetësh me ata që qeverisin atëherë. Pra fryma e kësaj qeverisje tani është pikërisht e tillë. Në pamundësi për të prodhuar një realitet të mirë për shqiptarët, të bëjmë të pabesueshëm realitetin që japin disa media kritike. Pra, të zhdukim të vërtetën, të prodhojmë atë gjën që ka lindur në perëndim në fakt, të vërtetën alternative. Dhe unë besoj që ai ligji për median, ky sulmi juaj, gjëra që ka ndodhur gjatë tërmetit, gjëra të tjera që kanë ndodhur me media të tjera edhe më parë gjatë kohës së pandemisë, dhe kam frikë se do shohim gjëra edhe më të rënda në të ardhmen, për fat keq. Të gjitha këto janë pjesë e nevojës që ka kjo qeverisje për të eliminuar, për të krijuar një realitet të vetin dhe për të dëmtuar realitetin që mediat duan të raportojnë, mediat kritike duan të raportojnë. Dhe është fryma e tillë. Është fryma e tillë që prodhon atë ligj, është fryma e tillë që prodhon këto sulme. Dhe është një frymë që edhe mund ta them madje që Komisioni i Venecias në takimet që kemi pasur personalisht ishte dukshëm i shqetësuar nga ai lloj ligji. Ne do presim ta marrim dhe mendimin e tyre. Por ata në tavolinë duket që ishin dukshëm të shqetësuar për atë ligj. Të gjitha organizatat europiane të gazetarëve, BE-ja, Këshilli i Evropës, të gjitha kanë dhënë, edhe OSBE-ja, të gjitha kanë qenë shqetësuar me ligjin. Kryenësia e qeverisë për shkuar para dhe për ta hedhur edhe një herë në treg atë, do thotë që vim një periudhë shumë të keqe kur e vetmja rrugë për këtë qeveri me sa duket është të zhduk informacionin. Unë nuk shoh asnjë logjik tjetër. Arsyeja pse gulmohet me atë ligj dhe pse vazhdojnë këto sulme ndaj medias. Arsyeja është e vetme të zhduket informacioni. Të kufizohet publiku për të pasur akses te informacioni. Dhe të marrë vetëm një informacion që vjen nga propaganda. Qartë. Dua një koment tuaj në fund edhe lidhur me një tjetër çështje të rëndësishme që po prodhon vazhdimisht debate prej më shumë se 2 vitesh, çështjen e teatrit kombëtar, duket sikur po shkohet drejt një konflikti të përplasjes me institucionet në këto ditë të fundit. Këtu më duhet të dal nga, po themi nga pozita e përfaqësuesit të Këshillit Shqiptar të Medias dhe të flas si individ. Unë vetë jam personalisht edhe investuar në atë kauzë. Sepse jam rrethkuar në mbrojtje të teatrit kombëtar. Unë besoj që sot, pikërisht tani argumentet që ishin deri para një viti për çështje teatrit kanë rënë të gjitha. Argumenti i parë, shteti nuk ka para, prandaj jemi detyruar ta prishim që shteti që privatit na jap para dhe na ndërtoj privati. Ky argument ka rënë. Ato pastaj ato gjërat e tjera janë banale, do thoja unë, jo po është ndërtesë tallash, jo po. Të gjitha këto kanë rënë sepse teatri tashmë është certifikuar si trashëgimi kulturore europiane në rrezik. Dhe nga një organizat që është shumë lart, që është Europa Nostra, është një organizat nga më të mëdha që merren me kulturën, një organizat që përfaqëson shtetet e Europës. Pra, kur është certifikuar nga ata, nuk mund të hidhet poshtë nga çfarë do lloj firme apo nga çfarë do lloj specialisti në thonjza që mund të prodhohet në zyrat e bashkisë apo shtetit. Kështu që argumentet kanë rënë. Dhe sot, gjëja që konstatoj unë është që po tentohet me dhunë shkatrimi i një vlere tashmë kulturore europiane, ka shumë rëndësi kjo. Pra nuk flasim dot ne, sepse kanë certifikuar europianët, shkatrimi me dhunë i kësaj vlere thjesht për të marrë pronën publike dhe për të abuzuar pronën publike. Është kaq e thjeshtë. Mua më vjen shumë keq nëse disa njerëz, qofshin ata specialistët e Institutit Ndërtimi që kanë bërë ato, kanë hedhur ato firmat atje, apo kushdo tjetër që ndjek në çmenduri kryetarin e bashkisë në këtë aventurë, më vjen shumë keq që ata i vënë fytyrën këtij barbarizmi. Sepse po kërkojnë të shembin një vlerë të trashëgimisë europiane. Dhe kjo është një gjë shumë, unë do thua që është vetëm barbarizëm dhe babzi. Do kaq është, të gjitha argumentet e tjerë kanë rënë. Pastaj mund të thonë, mund të shkruaj, zoti Sukali. Unë nuk di të shoh filxhan, kështu që nuk. Jo, nuk dua të bëjmë parashikime optimiste sepse unë
besoj që gjëja parë, arsyeja pse po shoh një ngutje shumë të madhe për të shëmbur teatrin. Unë besoj që vjen nga fakti që nuk duan të lënë të zhvillohen disa hapa të tjerë ligjor, pra që të merren disa përgjigje ligjore, qoftë nga gjykata kushtetuese, mbi ligjshmërinë e gjithë këtyre veprimeve që janë bërë, që çuan çuditërisht tek një vendim absurd për të prishur teatrin, që siç u mor vesh është krejtësisht i palishëm dhe antikushtetues. Pra unë mendoj që po tentohet të mos lejohen zhvillohen këto hapat ligjore, por më vjen mirë që aty ka një rezistencë shumë të fortë. Po. Unë mendoj që në këtë çast që ne po flasim, ndryshe me përpara zgjedhjeve lokale, unë mendoj që kryetari i bashkisë apo dhe kryetari i Këshillit Bashkiak apo dhe i Këshillit Bashkiak anonimësh, unë besoj që ata nuk kanë as të drejtën e numrave më. Ata nuk kanë numra, janë votuar nga më pak se 15% e shqiptarëve. Pa hyrë detajeve të votimit, se sa veta kanë shkuar të votojnë me dhunë, si janë numruar ato vota, sa veta ishin detyruar të paraqisnin gishtin me njollë në qendrën e punës e tjera. Por ata nuk kanë më të drejtën përfaqësojnë as Tiranën. Jo më të përfaqësojnë Europën për të prishur një vlerë të trashëgimisë europiane. Pra, teatri kombëtar është një thesar i trashëgimisë europiane të kulturës. Është e certifikuar. Një Toni Gunga, nuk e di se ç'ishte njëri me një emër. Unë nuk e di këta njerëz, këtë lloj barbarizmi nga i buron. Nuk e di ai mazë vetëm nëse është 70 vjeç dhe ka dhënë fund jetës, por nëse është njëri që është ndoshta djalë i ri 25, 30, 35, unë nuk e di se si mendon ai që do vazhdoj të ecë përpara në jetë kur e fillon karrierën qoftë edhe administrative apo politike në këtë lloj forme duke firmosur gjëra të tilla. Unë nuk e di këta njerëz a duan të vazhdojnë të jetojnë këtë vend. A din këta që mund të ketë edhe burgje nesër? A din që mund të vi një ditë ku të vendoset vërtet shteti ligjor dhe gjato firma që janë hedhur për të bërë gjithë ato maskarallëqe mund të shkojnë në burg? Nuk e di, jam shumë kurioz të njoh herë të i dëgjoj për të parë si e shohin veten e tyre këta në këtë vend. Duke bërë dhe duke prodhuar akte të tilla jo ligjore dhe duke shkatruar, po them edhe një herë, një vlerë të trashëgimisë europiane të kulturës. E certifikuar tashmë. Kështu që situata nuk është e mirë. Nuk e di sa fort duhet jetë babzia për t'i motivuar ata që duan ta shëmbin deri në një konfrontim civil. Nuk e di. Po unë di që te teatri ka një rezistencë dhe unë personalisht jam pjesë e asaj rezistencë, kështu që unë nuk besoj që nuk është një fashizëm i mirëfillt. Ky është një lloj fashizmi i mirëfillt, po unë mendoj që nuk mbrojmë vetëm teatrin kombëtar, por unë besoj që ne aty mbrojmë edhe deri diku edhe Shqipërinë. Është dika e fundit përpara se ky lloj fashizmi ekonomik të jetë instaluar totalisht në këtë vend. E vërtet, pa diskutim. Të falenderoj shumë zoti Cukali edhe një herë, ishte e kënaqësi që u zhvilluan bashkë këtë bisedë. Edhe punë të mbarë. Faleminderit. Mirë, do të vazhdojmë me edicionin ton, me të tjera informacione, pavarësisht shumë dëmeve që solli pandemia në ekonomi, eksportet shqiptare janë rritur për muajin prill. Ministri i Bujqësisë Bledi Çuçi tha nga Lushnja se kjo vjen për shkak të investimeve që janë bërë në bujqësi. Produktet bujqësore shqiptare gjithmonë e më tepër po shkojnë drejt Europës. Sipas të dhënave nga doganat, eksporti vijon të ketë një trend rritës. Ministri i Bujqësisë dhe Zhvillimit Rural Bledi Çuçi gjatë një inspektimi në një ser me teknologji moderne në Qerm të Divjakës bëri të ditur se eksportet kanë pësuar një rritje me 14%. Edhe si vjet që ne ishim në periudhën më të keqe, pra në pjesën e situatës krijuar nga Covid-19, eksportet e produkteve bujqësore, sidomos e fruta e perimeve, u rritën me nivele dyshifrore dhe madje vetëm prilli krahasuar, pra prilli 2020 krahasuar me prillin e 2019, kemi pasur një rritje rreth 14% të eksporteve. Nga ana tjetër, ministri tha se raporti mes parave publike që investohen në bujqësi dhe kthimit mbrapsht të tyre në ekonomi është një tjetër e dhënë, domethënëse për ecurinë e sektorit bujqësor. Sot kemi një tregues shumë të mirë për sa i takon parave publike që hidhen në sektorin e bujqësisë, duke pasur një kthim mbrapsht gati 5 fish. Pra një para publike që hidhet në sektor merren 5 mbrapsht në
ekonomi. Shqipëria ka rreth 1700 hektar sera dhe tunele plastike për prodhimin e produkteve buqësore. Në skemën kombëtare të këtij viti ka mbështetje me fonde nga buxheti i shtetit për rinovimin e plastmasit të serës. Policia e shtetit ka vendosur të pezullojë nga detyra një nga efektivët që është identifikuar si dhunuesi adoleshentit në Tiranë, pamjet e të cilit u bën virale dhe shkaktuan reagime zemërim qytetar. Po kështu efektivi me inicialet GN do të hetohet për tejkalim kompetence, ndërsa po analizohet edhe reagimi efektivëve të tjerë. Më shumë se 24 orë pas këtyre pamjeve të rënda, policia e shtetit ka vendosur pezullimin nga detyra të efektivit të policisë, i cili goditi një ditë më parë një adoleshent në Tiranë. Djali sipas policisë u kap në thyrje të rregullave të ndalim qarkullimit, duke lëvizur me biçikletë jashtë fashës së orarit në zonën e kodrave të liçenit artificial. Çështja e ka kaluar për hetim të mëtejshëm drejtorisë së standardeve profesionale, e cila do të grumbullojë të gjitha provat në lidhje me ngjarjen dhe në fund pritet të jap masë disiplinore sipas shkallës së shkeljes. Burime nga Ministria e Brendshme kanë bërë me dije se efektivi me inicialet GN do të hetohet për tejkalim kompetence, ndërsa në analizë do të merren dhe veprimet e punojësve të tjerë të policisë, të cilët kanë qenë në patrullim në zonën ku ndodhi ngjarja. Arraja e djaloshit pranë liçenit artificial i rrethuar nga një grup efektivësh, vetëm pse kishte dalë me biçikletë duke shkelur fashën orare, u publikua gjërësisht në media dhe tronditi opinionin. Ndërkohë një reagim ka patur dhe nga nëna e adoleshentit, e cila kërkon ndoshkimin e autorëve. Piramida u projektua nga Bashkia e Tiranës si një qendër multifunksionale dhe inovative, ku të rinj do të kishin mundësi të zhvillonin talentin e tyre në shumë fusha, por sot ajo është vetëm një gërmadh në mes të qytetit, panoram që i jep kryeqytetit një shqetësim edhe për banorët, të cilët thonë se shembja do të ishte më e mirë se sa të mbahet në këtë gjendje. Piramida e re e Tiranës do të jetë një tjetër hapësirë për aktivistët, për ata që do të merren me teknologji informacioni dhe që duan që këto sistemet hapura të popularizohen, sidomos tek të rinjt, do jetë një hapësirë ideale. Ne do të fillojmë punë nga fundi i këtij viti. Në 5 vite, Bashkia e Tiranës ka bërë shumë premtime në lidhje me rikonstruksionin e piramidës, por sot ajo është thjesht një gërmadh në mes të qytetit. Kryebashkiaku Erion Veliaj për disa vite me radhë ka premtuar se piramida do të kthehet në një qendër inovative multifunksionale për të rinjt, por sot, nga të rinjt e ndajnë këto barriera mbrojtëse. Bari pak nga pak po ja arrin majës së piramidës dhe Bashkia e Tiranës nuk kujdeset as të pastrojë ambientin rreth kësaj godine. Edhe mbetjet nuk janë të pakta. Të papranueshëm e konsiderojnë edhe qytetarët këtë panoram që piramida jep qytetit. Është e papranueshme, po çfarë bëjmë? Pamje të keqe shumë dhe të trisht, për ne që jemi lindur e rritur këtu e dim se çfarë duhet të bëhet e çfarë duhet jetë. Ata shpresojnë se një ditë ajo do të rikonstruktohet. Të paktën edhe pse nuk e shkatrun kjo pjesë që është tani e politikës, të paktën ta rregullojnë. Nuk shihet me sy. Kushdo që të jetë në këtë gjendje se shikon dot. Unë kur kaloj vazhdimisht se iki lart e poshtë, se të thej kokën fare, se të vret syt. Mua mirë s'më vjen që shikoj në këtë gjendje, o ta bëjnë muze, o të bëjnë diçka, domethënë të investohet te kjo. Mendimi im si qytetare. Për dikë që është nostalgjik, gjendja e degraduar e piramidës e bën të ndërrojë rrugë, por ky nuk është premtimi i parë i pambajtur i kryetarit të Bashkisë së Tiranës. Edhe pse kishte premtuar hapjen e aksit Fier-Vlorë që prej datës 1 maj, Ministra e Infrastrukturës Belinda Balluku e ka harruar këtë datë. 22 kilometra rrugë e bypasit të Fierit mbetet ende pa përfunduar, edhe pse kanë kaluar më shumë se 2 javë nga data e përcaktuar nga Balluku. Historia e ngërçit të bypasit të Fierit duket se nuk ka fund. Për 22 km rrugë të bypasit të Fierit në 6 vite, më shumë janë bërë premtime të pambajtura se sa punë. ARSH-ja përmbylli procedurat e fundit të kompanisë fituese që në tetor të 2018 dhe punimet parashikoheshin të nisnin në nëntor të po të njëjtit vit me një kohë zgjatje prej 15 muajsh. Ministria Balluku premtoi hapje në 1 maj. Për të vazhduar sa më parë dhe sa më shpejt me këtë vepër, e cila duhet dorëzohet ashtu siç e kemi premtuar. Tashmë kanë kaluar më shumë se 2 javë dhe ende kontrata prej 38 milion eurosh e financuar nga Bersh mbetet pa realizuar. Punimet në këtë bypass janë deklaruar shumë herë si drejt përfundimit, dhe po e njëjta gjë ndodhi edhe në janar të këtij viti, ku ARSH-ja njoftoi mbylljen
edhe të korsis që kishte në funksion, me qëllim përfundimin e punimeve dhe vënje në funksion të bypassit në 1 maj. Nga mungesa e bypassit të Fierit, rruga për në jug të vendit me afrimin e sezonit turistik do të përballet me një trafik të rënduar dhe me orë të gjata pritje. Nëse në vend të premtimeve do të ishte bërë punë, atëherë ky bypass do të ishte funksional prej shumë kohësh. Prej datës 3 qershor, Italia do të lejojë lëvizjen